Muaji tetor është muaj I sensibilizimit për kontrollin e shëndetit të gjoksit, kryesisht tek femrat. Spitali I Durrësit gjatë këtij muaji ofron shërbimin prej 12 orësh çdo ditë për depistimin falas të grave të vajzave, ndërkohë që për më tepër se 3 vite I gjithë procesi I kontrollit dhe ndjekjes së sëmundjeve që lidhen me kancerin e gjirit diqen në repartin e këtij spitali, pa pasur nevojë për spitale të tjera. Drejtoresha e spitalit të Durrësit, Nadire Jani, bëri me dije se gjatë këtij muaji është organizuar puna dhe reparti specifik ofron shërbimin për 12 orë çdo ditë dhe shifrat kanë arritur deri në 30 mamografi në ditë. Kontrollin e gjirit e gratë e bëjmë gjatë gjithë vitit. Spitali Durrësit është mjaft mirë organizuar në këtë punë. Kemi një mamografi shumë të mirë të viteve të fundit të prodhimit që I vjen shumë në ndihmë të gjithë shtresës së grave, por jo vetëm grave, sepse problemet të gjirit ka dhe gjinia mashkullore. Kemi një pavion të senologjisë që është hapur 3 vjet përpara dhe cikli komplet I procesit të gjirit fillon dhe mbaron në Durrës, pa patur nevojë që gratë të shkojnë dhe të shkojnë në Tiranë. Pacientja vizitohet, merr një rekomandim ke mjeku familjes, në qoftë se I duhet një eko I gjirit bëhet këtu nga kabineti senologjisë, nga eko shkon tek mjekja onkologe, në qoftë se ka nevojë për operacion, është mjeku senolog me gjithë ekipin e vet, bëhet kimioterapia gratis për të gjitha kanceret e gjirit dhe gratë pavarësisht këtij cikleti që kanë me smundjet, ndjehen shumë më komode sepse gjithë kemi parasysh transporti, shpenzimet, rradha, gjitha dhe shumë më mirë kur një ciklet I tillë hiqet po përsërit në vendin e banimit tënd. Kështu që kjo gjë bëhet gjatë gjithë vitit. Drejtoresha sqaron se puna është organizuar me njësitë vendore nëpërmjet mjekëve të familjes dhe nëpërmjet rekomandimit ofrohet falas shërbimi I depistimit. Sipas saj, rekomandimi I mjekut bëhet për të pasur proces të rregullt, mos penguar gratë dhe vajzat të punën e tyre, por dhe sipas për shkak të situatave të COVID-19. Këto I bëjmë në bashkëpunim si me njësitë vendore, ashtu dhe me instancat e fondit të sigurimeve shëndetësore. Mjekët e familjes planifikojnë çdo ditë se cili nga mjekët e çdo qendër shëndetësore përcakton një numër të caktuar sipas grafikut që neve I çojmë dhe gratë vinë me rekomandimin nga mjeku familjes pa absolutisht asnjë lloj pagese dhe theksoj këtu dhe të siguruar dhe të pasiguruar nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Mjafton një rekomandim nga mjeku familjes dhe të paraqiten këtu. Ky rekomandimi nuk është për të shtuar punë, ky rekomandimi është për të paksuar punë. Jani shprehet se puna në spitalin e Durrësit është organizuar gjatë gjithë vitit me një mamografi shumë të mirë dhe pavionin e senologjist ku kryhet gjithë cikli I procesit që nga fillimi dhe mbarimi. Që nga data 1 deri më sot ka një prurje akoma më të mëdha se sa gjatë gjithë vitit. Neve bëjmë gati 30 mamografi në ditë në një orar 8 e mëngjesit deri në 8 të darkës. Pra stafi ynë rrin 12 orë aty dhe pret të gjitha gratë dhe kemi pas 30 gra. Të mendosh që mamografia është një proces që zgjat pak, plus I kemi dhe Covidin në përkëmb dhe neve e kryejmë në mënyrë të shumë të rregullt pjesën e kontrollit për Covidin. Lëviz gruaja nga dhomba, disinfektohet dhoma, disinfektojnë pajisje gjitha dhe pastaja hyn gruaja tjetër. Pra, edhe kjo në hanë qiko dhe prandaj është parë dhe shumë e arsyshme dhe nga Ministria Shëndetësisë, zgjatja e periudhës së mamografisë në këtë muaj për të bërë dhe kemi një prurje goxha. Duke shfrytëzuar pikërisht muajin tetor, që konsiderohet si muaj roz për apelin që I bëhet grave dhe vajzave për të depistuar, Jani thos se procesi zgjat vetëm pak minuta, por ai shpëton jetë, ndaj duhet kryer. Është vetëm 10-15 minuta kohë nga kafja. Hiqeni kafen, mos rrini 3 çerekore në kafe, por rrini 30 minuta dhe bëjni këtë dhe shpëtojmë jetë. Shpëtojmë jetë, dhe të mendoj shpëtojmë jetë nënash, motrash, vajzash që janë, kanceri nuk pyt, normalisht është mbi moshat 40-50, por në këto kushte atmosferike që jeton gjithë bota, çdo gjë ka devijime dhe kështu që kanceri I gjirit ka dhe mosha të reja. Prandaj një 15 minutë nga koha jon nuk është absolutisht asnjë gjë që të bëjmë një ekzaminim që është në çfarë do lloj kohe që ato ta kenë mundsinë
pa absolutisht asnjë lloj pagese dhe të pasiguruara. E theksoj këto, nuk ka asnjë lloj pengese, vetëm një rekomandim nga mjeku familjes për edhe për statistika që në për me fjalë kartela të shkruhet që kjo grua është depistuar një vit përpara të shohim, por dhe për orarin, për lehtësi të këtyre zonjave që do vinë, si do që tjetë, në këto kushte të Covidit, patjetër që duhet një orar që ato mos të mbi ngarkojnë njëra tjetrën.